Boat start dead. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Se djat kujtohet. Në fillim e dojshmi shumë një tjetrin. E tash çka ndodhi nuk e di. U bënëm si të huj. E veç për hatër ta nisës nejtën bashk. Se di shandodhi. E ta shanisa që sështë? Unë po shkoj te nona. Besmir, shka bone? Mirë, vla. Tja jemin. Në gëmë, vla. Qau, bo. Unë e vëdu me dalë jashtë vendit. Po po taloni amanet. Qau, bo. Kuntën, kujdesu për ta. Mirë, vla. Okej, okay, bo. Okej, okay, shimi kismet. Hade me të mirat. Tung, tung. Ajo ushimin e fundit që okej. Se dijes pëse po thëmë shakë.
Qëre, qa që e marëm një shpi, e që të një kulive qene, po të perfekt. Se qenë? Unë nuk jo marra klinë qenë, së në duhet qenë. Po tash, një qenë mirë shkon me pas. Jena me dismalit, edhe ishe bo gjyetar, sa ashtu kështë të shkon për ftyre. Gjyetar. Unë e o gjyeti e në largë, si nota me ditë. Besmir që ka vone? Mirë, vla. Qeta për unë akuntën, kujdeso mirë për ta, e? E, që mos ta nije për këtë punë. Ti se po kujdesesh për vete, e po kujdesesh për kuntë. Valla kujdes, ta beso. Diçka tjetër mos ki, me t'i munaj sen. Kur vdes dikush, ndi e shvajtove. Sidomos kur vdes dikush i afer. Kreqat kujtohet jo në qastet që se konë mirë me ta. A t'ndodhë ty? O nuk njëna fajtuar. E pra nuk mu me mdimu. Kujdeso mirë për kundën. Mjafton. Falë shoku jenë, a mund s'mujta mu kombes një kësa ti. Urna? Vazhdo, vazhdo ti. Ku me vazhdo? Te stacioni autobusa. Okej, okay, u kri. Ta shket me qapajnë ne, a është një kafshë që ka ngordë? Jo be, jo. Ashtë i oti. O, mama! E qka bëni nëse vdes unë? Unë e shkojnë gurbet. Anë në jotë. Si talë budove. Ka lujtë, mamë. A unë si alësë kërkujna. E shna e ti. Nëse vdes unë, vazhdo një të mos undoni. Po shqipe që për mujni të nejtësh bashkë. Qera vesh nëna ka bo teknologjia. Po për ty s'ko as televizor, as kompjuter, as ku gjeqmo. Ha ha ha. Bye bye babe. A ne një zi dosti, në i lukë qeve ma frita ka. Një qenë shumë të mire ka. A është i joti? Po po. Po po. I këti shok i këtu ashtë i që më stani. Po që një mirë është. Se ti, fërst të kom besën. Nese, sa pëllip? Jo dhe shumë. Mirë. Thank you.
qafë. Po lipe mish dreri që është me të më gjëhe ti. Mish dreri që është i me të më gjëhe ti? Shapi bjan kjo? Zdi, që është në thamë. Qfar njerës, ku mi gjetun mish dreri që është i me të më gjëhe ti se? A ti me dalë sot për gjëhe ti a? Se është të mu hongër do mesh. Kryet loja, dalë të në të marë dishka në qytetë, së është problem. Jo, ashtu, me është gjahë të më përdu. E, ku është dalimi? A kepje të bua mesh? Hej! Në përmushka si? O qeni mirë këka? Nuk vion e qërë dhe qeni. Herën tjetër, ja qesë me një matë fortë. Që ke, shiro, nuk o ka i mirë. Mo bella pak mos ja qenë të një, ti vitoj edhe të pari. Ani ti, mund me lujtë këtë tjetëri, edhe mund me fitu. E ashtu ban. Shok, shaki, mos ki do një tartë. Kombe vlo, si ke dë njoja. E vërtet, njeri pa tartë s'ka, po allë tartë pas zgjidhje s'ka. A mund si unë të lip zgjidhje? Kjo është ma keqe, gjithë më ka një zgjidhje, a më vetëm mjafton me lip. Kërë qaj qeni saj misha tje? Ape marrë me t'lutna, se shumë i mirë. Hajme na i rrë i shpijena. Hajt bëse shumë i mirë t'lutna. Ti shka që kësë fundogët dhe së kam pëlqen që ke. Që edhe beo pëllot me marrë që ata. T'lutna që e marrë. Ani bani, sa dhe e ko që mimin qaj? Kalzom sa pare i more. Fal, oj t'jat, fal. Fal, mëraj, a ja vleti për një natë barëm që do pare mja qu. Për një natë kotë s'ke ti ke qu. Për një klujën e kotë. Ike dullo, ike shumë, ike. Ike dullo, ike. Ike dullo, ike shumë. Ike, lem lërgo, ike ta, lërgo. Je t'u ka lukot të shtira. Me di, përse kena gjithë nga të, me të drejt e ki. Vesh mu s'meno. Mu s'meno që nuk e di që ti ki gisht njët pun. Nejse, ku ma kelon që i? Ma, ka shpijet s'to ndër, me një vendrë shtek. Ne nuk jena më shok. Tut nëse tim ka fshok.
Endi! Mund zer e pigropës. Vetëm kur do me nxerr. S'po të kuptoj. Ti ke hime një grop që është ka ta shkatron jetën, ka ta nxen frymën. Si kur t'kishe dalë pja saj grope, shumë e njerin e kishe nxerr. Po si e t'u dalë. Falim lirë. E kur je këthi ti? Nuk kom shku heq. Pse? Nuk munda, nuk gudzova, nuk desha. U tuta që nëse shkoj e filloj një e tre. Nuk ja dollo me jetu pa ta. Mundomi. Do shta gjem do një arsye tjetër për me jetu? Shta të zonë një? Jo, amo Zoti është i madh. Oj dynja, a ndjeshen e në shmuar, që Zotit la tokën më tullet, e kërkon të ngrihesh në sytë tanë. Ma thuaj, a ka të shumë vetbesimit kalan, që rri e si e vështirë banë. Babi, ti shumë e donë mamin, a po? Po, a më ty ma shumë. E nëse vdesun? Jo, më falë dë një. Po dhimje më të madhe se që mund të përballoj. Tek ti nuk ka. Jetoj.